Qëllimi, qëllimi vizitës lidhet patjetër me situatën e krijuar mbas tërmeteve. Prokuroria e Durrësit është duke kryer hetime raport me ngjarjet e ndodhura. Është krijuar një grup hetimor për çështje të fjalë. Ideja ishte ofrimi i mbështetjes maksimale që ne si prokurori e përgjithshme mund t'i ofrojmë prokurorisë së Durrësit për rastin fjalë, me qëllim rritjen e koordinimit dhe sigurimin e të gjitha kushteve për të siguruar një hetim të shpejt, eficient dhe për të dhënë përgjigje sa më shpejt rasteve të cilat të gjithë jemi të njohur. Mendoj se situata është paka shumë e qartë, puna bërë ka qenë mjaft e mirë, jam shumë i kënaqur me atë që dëgjova. Prokurorët janë mjaft motivuar dhe besoj se shumë shpejt rezultatet do të jenë të prekshme. Ajo që vlerësoj dhe që besoj se është e rëndësishme, ne të gjithë jemi konshient asaj çfarë ka ndodhur. Individ të papërgjeshëm, duke kryer veprime të caktuara me koshenës të plot, kanë shkelu ligjin dhe pasoja ardhur është vdekja e shumë personave. Në këtë kuadër, besoj se dhe reagimi i prokurorisë, zbatimi i ligjit, do tjetë korekt, do tjetë i prerë dhe në fund do të kemi rezultatet qarta për hetime. Do të kemi ndaluar për 24 vdekjet. Nuk ka hetimi është përqendruar në atë çfarë mund të ketë objekt hetimi. Ne nuk kemi të dhëna të tilla, të paktën edhe nga drejtuesi prokurorisë dhe nga prokurorët nuk kemi pasur shqetësime të tilla. Duhet jemi të qetë dhe të besojmë që të heqim dorë nga këto lajme të cilat shpesh janë ndoshta edhe të pavërteta. Deri më sot unë nuk kam ditë dhënë se po ndodhin fakte të tilla. Ajo që dua të theksoj edhe një tjetër element më rëndësi është që nga hetimi po dalin dhe problemet caktuara me legjislacionin fuqi, me rregullimet që janë apo dhe me mangësitë që legjislacioni ka. Në këto kushte, besoj se hetimi në fund do të shërbejë edhe për të propozuar ndryshime të rëndësishme në ligj, në mënyrë që ngjarje të tilla mos të përsëriten më, duke rritur kështu sigurinë e qytetarëve. A do të kemi arrestime për këta vdekje, zoti? Atëherë këto janë vendime të cilat i marrin prokurorët, ata janë pavarur në vendimarrjen e tyre, por ju lutem, si që thashtë dhe në fillim, ju lutem, ka njerëz cilët kanë shkelur ligjin, ka shumë njerëz cilët kanë humbur jetën, shumë njerëz cilët janë plagosur, dhe pa tjetër që përgjegjësia që do të mbahet, do të jetë maksimale. Përgjegjësia do të shkojë atje ku është, qoftë ndërtuesi, qoftë zyrtar, kudo që prokurorët do verifikojnë, do mbledhin prova se ka element të përgjegjësisë penale, nuk do ketë hezitim për asnjë rast, por ajo që unë si prokuror i përgjithshëm mund t'ju them juve është nga ana jon, ju është garantuar prokurorëve mbështetja plot, ata do të jenë plotësisht të bindur se janë harmoni me atë çfarë ne si prokuror i përgjithshëm presim nga ata, pra në kuptim të zbatimit të ligjit. Ata janë të pavarur, ne do të garantojmë që ata në këtë pavarësinë e tyre, dhe besoj se në këtë kuadër, në këtë klim pozitive, do kemi rezultatet që gjithë presim.